Çfarë po ndodh me valutën? Po me floririn. Nuk e di pak lajmet apo jo. Floriri ka rënë shumë, ka rënë ndjeshëm, por në të njëjtën moment ka disa kompani të mëdha që po blejnë flori. Dëgjojeni me kujdes. Yen është ngritur. Bile para 2 viteve, kur një miku im më thoshte dëgjoj, nëse ke të ardhurë financiare investo në Japoni, sepse nëse ti blen një shtëpi për shembull apo çfarë do lloj zakonisht në një shtëpi, me kalimin e viteve do shikosh që ajo do jetë 10 fish më shumë, thoshte ai shoku. Ai ka investuar sepse jeton në Japoni, por po të kisha do të kisha investuar. Dhe në fakt po dalin fjalët që ai thoshte. Tani, çfarë po ndodh me valutat në mbar botën? Dollari ka rënë ndjeshëm, që e din shumë mirë këtë. Bile është rritur shumë leku shqiptar. Po ta shikoni, kompanitë e mëdha, njëkohësisht edhe shtetet e mëdha, po bëjnë disa lëvizje vërtet të çuditshme. Për shembull, ato lëvizje që po bën Trumpi nuk janë rastësi, sepse kanë një projekt preciz. Duhet të dini që, siç kam thënë dhe para një 6-7 muajsh, një kompani e madhe, një që mban nën kontroll gjithë botën, po, e dëgjuat mirë, mban nën kontroll gjithë botën, ka shpenzuar para një viti rreth 230 miliard. T'ja u përsëris prapë. 230 miliard dollar. Dhe këto i shpenzoi për të bler flori. Dhe po ta shikoni, floriri tani ka rënë. Por çfarë bëhet tani? Që ta dini, po ja u them. Është teori konspirative, nuk diskutohet. Çfarë bëjnë? Bëjnë që është e mundur që në bursë floriri që të bjeri ndjeshëm, dhe do shikoni tani si do ta blejnë në mënyrë kolosale. Ndaj po them që e kam thënë herë të tjera, nëse keni, mjafton një lingot d'oro, një lingot ari, dhe në një të ardhme do shkoj 10 fishi çmimi pas vitit 2030. Bile në vitin 2050 floriri do jetë i paimagjinueshëm shpenzimi për të. Do ta shikoni. Kjo është jo vetëm se e thonë statistikat, por e shikoj nga lëvizjet që po bëhet tani. Dhe në këtë periudhë, pra në këto muaj që po shikojmë tani, lëvizjet e valutës janë vërtet të mëdha. Po ta shikoni, nuk ka të bëj fare as social media, nuk ka të bëj fare as shteti ku gjenden, por është lëvizjet e tjera që janë efekti domino. Kush janë lëvizjet e tjera? Ja u them të dëgjoni me vëmendje, sepse ja u them për të mirën tuaj. Dikush ajo do thotë, por ne nuk kemi për të investuar. Pak rëndësi ka. Nëse nuk ke për të investuar, gjej një mënyrë që të kesh 2 të ardhura financiare që ti investosh në flori, sepse floriri është baza, siç ja u thash. Në qoftë se do të kishte një nivel, si mund ta themi, nga zeroja, deri tek ku mund të arrinte, çdo lloj minerali, po flasim tani për floririn, nëse do vendosim një nivel nga ku ka filluar floriri që të shitej në mas të gjerë, pra të shitej edhe për njerëzit e thjeshtë, sepse duhet dini që në të kaluarën flori nuk shitej tek të gjithë. Shitej vetëm tek monarkët, pra tek kontët, tek mbretërit. Nuk e merrnin njerëzit e thjeshtë, bile ishte e ndaluar që ta merrnin njerëzit e thjeshtë. Dhe nga momenti që filloi që të shitej edhe në mas të gjerë, pas vitit 1600-1700, sepse më përpara jo, shitej shumë, me një fjalë ishte vetëm një monedhari, kur i thoshin, dhe ishte vetëm për një pjesë shumë të vogël të popullatës, po më thënë mas të gjerë, ata që marrin për shembull që edhe për vath, për varse, për çdo gjë, sepse këto ndose duken bizhuteri të vogla, kanë një peshë të madhe në shoqëri, pra financiare po flas. Kështu që në qoftë se do ta marrim një llogari nga vitet 600 kur filloi që të shitej në mas të gjerë, dhe deri kur të arri, pra në vitin 2050 për shembull parafërsisht, do shikoni që floriri ka arritur të paktën 1000%. Po, e dëgjuat mirë, të paktën 1000%. Shiko, ju po të shikoni për shembull që nga viti 90 deri tani është rritur në mënyrë kolosale. Kemi një mikun ton, një shokun ton që na ndjek gjithmonë këtu, që e kemi edhe intervistuar, që merret me këtë punë në Shqipëri.
dhe nuk po ja përmend emrin, dhe më thotë që sa më shumë ecën përpara, ndonse Floriri duket më i thjesht për të bërë biznes, është një nga bizneset më të si themi, më komplekse, më problematike që ka. Dhe që të gjithë ne, thot ai, që merremi me këtë, të gjithë jemi super të kontrolluar dhe gjithmonë na krijojnë probleme. Sepse problemet nuk janë vetëm të brenda shtetit, por janë globale. Duhet të dini që Floriri, siç e kemi thënë edhe për herë, Floriri mendohet që nuk është njerëzor, por është i zotave, sepse ju fal nga zotat, planetit, paktën kështu thuhet. Dhe pse po e them këtë? Sepse, siç u thash, në momentet që po flasim tani, Floriri është ulur, po është bërë i qëllimshëm, siç u thash, që të ulet sa më shumë, që të blejnë sa më shumë, dhe pastaj do rritet në mënyrë kolosale brenda vitit. Do ta marrim mend, në fund të vitit do të rritet të paktën 20% nga momenti tani është, mos gaboj, 88, parafërsisht. Mirë po ishte 98 para pak javësh. Kështu që shikoni këtë luhatje që duket gjë e vogël, por nëse kush merr vesh nga financa e di shumë mirë që ka bëj 10% është shumë. Kështu që merreni me mend tani se çfarë lëvizjesh ka. Dhe po thoshja, pse po bëhen gjithë këto lëvizje të mëdha, të paras, të valutës, të floririt të tjerë? E thjesht, sepse viti 2030 po vjen. Në vitin 2030 duhet që të jetë sistemuar çdo gjë e agjendës 30, sepse në vitin 2050 duhet të jetë sistemuar i gjithë planeti. Çdo të thotë kjo? Do të thotë që nuk do të kemi më, ashtu siç kemi thënë për herë, valuta cash, dhe kjo do të bëjë që të gjitha valutat në mbar botën do të jenë 1-1. Mbajini mend këtë. Këtë video do ta, nëse mbani mend këtë fjalë, shkruani diku, mbajini mend ose shkruani ose shkarkoni këtë video, që valuta për të gjitha kombet e të gjitha kombeve do të jetë 1-1. Ndryshe nuk mund të bëhet ajo bota që thon ata the Great Reset ose reseti i madh. Pikërisht pra, sepse ka inflacion. Inflacioni ose problemet ekonomike mund të krijojnë vrimë të mëdha që mund të shkatërrojnë, jo vetëm atë vend, por është efekti domino. Ndaj dhe po kërkojnë për shembull, e mbani mend ju si ishte leku më përpara? Mbaj mend që unë kur vija që i ndroja, në momenti që i ndroja, po flasim para 5 viteve, që ndroja lekun, pra euro me lek, ishte 1/4. Më shumë biles, edhe 6 vite, 7 vite më parë. Ishte 1/4. Pra, në qoftë se, ose 1/14 si mund të quhet, sepse në qoftë se kisha për shembull 1.000 euro, merja 1.400.000 lek, parafërsisht të vjetra. Dhe shikoni tani se ku ka ardhur tani. Është bërë pothuaj 1-1. E njëjta gjë do të ndodhë edhe mes dollarit dhe euros. Pra, në momenti që do të vi 1-1, atëherë do të jetë momenti i dur, siç ju kam thënë, që do të hiqet nga qarkullimi, sepse ndryshe më përpara nuk mund të bëhet për shumë arsye. Është shumë kompleks dhe janë të detyruar që ta vendosin kështu. Njëkohësisht tash edhe vendet e tjera, pra edhe Rusia, edhe Japonia, edhe Kina, të gjithë duan apo nuk duan, do vi një ditë që do bëhet kështu. Pra, këto luhatje që shihni janë ato që ju thash që do lëvizi her pas here, por do shkoj në zero, pra do shkoj 1-1, çdo lloj monede. Dhe ky është momenti më deciziv nëse dikush do që të investojë. Nëse gjendeni në Japoni për shembull, sot është momenti i dur. Nëse gjendeni në Amerikë, është momenti i dur sepse është ulur. Kur të rritet, do rritet edhe çmimi i objektit që keni marrë. Për shembull, nëse keni blerë një objekt, nëse keni investuar diçka, e njëjta gjë ndodh edhe me mineralet, në këtë rast edhe me floririn. Pra, ky është një mendim personal, është një, si mund të quhet, ju dua të mirën dhe dëshiroj që të jeni mirë. Pra, shpresoj që në një të ardhme të keni diçka dhe të thoni për shembull që pikërisht se dëgjova nga Nadiri
dhe bëra mirë se ndoshta investova diçka. Dhe unë jam i kënaqur që edhe sikur mos ta di, por të paktën ju t'jeni mirë. E them sepse kohë të vështira po vinë, normal që derisa të sistemohet kjo situatë që janë këto luhatje të mëdha të shifrave, do të ketë jo vetëm lëvizje, por edhe probleme. Kështu që ata që munden, investoni, nëse dëshironi. Okej? Pres komentet tuaja çfarë mendimi keni për këtë argument, mes nesh padyshim ka dhe ekspert që e dinë shumë mirë këtë fushë dhe do dëshiroja një komentin e tyre. Çfarë mendimi kanë për investimet, çfarë po ndodh në botë me valutën dhe me floririn që po ka këto luhatje të mëdha. Pres komentet tuaja, ju përqafoj, natën.